Kushti i vetëm nga FMN-ja është që qeveria shqiptare thjesht të jetë serioze, të jetë transparente në zbatimin e programit saj. Asnjë kusht, siç prallisni në mënyrë keqdashse, siç shpifni, siç mashtroni, nuk keni lënë vend kohë hapësir pa spekuluar për t'i terrorizuar shqiptarët. Asgjë nuk është e vërtetë. Shifeni se si po rrokullisini dhe këtë rrokullisje do ta kompensoni me rritjen e 12 taksave. Dhe besoni se shqiptarët do të besojnë mashtrime të tilla. Se s'po rrisë se u kemi rrit, po ja u kemi ulur taksat. Po kjo është cinizmi më ekstrem. Thjesht një hua në kushte shumë të favorshme në ndim të ekonomisë shqiptare, të buxhetit shqiptar, drejt për drejt, për të shlyer një borxh të fshehur në mënyrë kriminale nga ana juaj. Të marrëshi e keni ferë dhe të merë, sepse kjo përbën, rëndimin më të madhë në 23 vite mbi qytetarë shqiptarë. FMN-ja, Banka Botërore, BE-ja, na ka gjetur partner serios, na mbështet. Dhe kjo është marrëveshje mosbesimit total të fondit monetar nda jush. Drejtësia vonon pak, por nuk mënon, dhe kujdo nga ju do t'ja gjej vendin atje ku është. Merë dërmen një frazë, një qyqar me një gomar vjedh një thesar.